Shkolla e mesme pedagogjike Shkodër, fidanisht e arsimit kombëtar. Grupimet e mëdha shoqërore që quhen popuj formojnë kombet. Kombet orientohen e drejtohen nga elitat. Elitat dalin nga popujt dhe formohen në institucionet e dijes dhe kulturës. Ashtu si kurania qëndron mi ujë, edhe elitat qëndrojnë në krye të popujve të kombeve dhe si një kapiten i mirë i orientojnë e drejtojnë popujt dhe kombet e tyre drejt zhvillimit, prosperitetit, dijes e kulturës, e i bëjnë ata të ndihen krenar për atë çfarë kanë qenë e çfarë janë. Shkolla e mesme pedagogjike e Shkodrës është një ndër fidanishtet e para dhe kryesore të vendit tonë, që ka kontribuar më shumë dekada për formimin dhe krijimin e një pjese të elitës së kombit tonë, në fushën e arsimit, kulturës, dijes, shkencës, zhvillimit e përparimit në të gjitha fushat e jetës. Edhe ne, dy maturat e vitit 1970, e ndjejmë veten jo vetëm krenar, por dhe të privilegjuar që na është dhënë shansi e mundësia të jemi pjesë aktive e asaj armate të madhe më shumë se 100 vjeçare, mësimdhënësish dhe përhapës të dijes, kulturës e shkencës ndërbreza. Të gjitha profesionet kanë vlerat dhe specifikat e veta, por ai mësimdhënësit ka specifike diapazon të veçantë, sepse kontributi i tij hedh themelet e përparimit të një kombi. I madhi atë Gjergjfishta shprehet, mësuesia zej e shejtnume, ndërsa profesore Qerem Çabej, ish nxënës i fishtës, shprehet, mësuesia nuk është profesion, por është mision. Duke u bazuar në fakte, dokumenta, dëshmi e argumenta, rezulton se themelet e masivizimit të gjuhës e arsimit shqip në shkollat shqiptare dhe paralelisht ato të arsimit pedagogjik në Shkodër e më gjerë, i kanë hedhur patriotët dhe tarët e mëdhej të kombit tonë, të shumë driturit, atë Gjergjfishta dhe Luigi Gurakuqi. Për 4 vjet rrjesh në bankat e shkollës pedagogjike të Shkodrës, ne morëm dije e kulturë shumë dimensionale. Sot, ne ndjehemi e jemi krenar për faktin se kulturën e dijen që i morëm në bankat e kësaj shkolle për afro një gjysmë shekulli, i shpërndam e i transmetuam kronologjikisht vit pas viti ndërbreza. Ne, sot, i kujtojmë me mallëngjime nostalgji vargjet e këngës hym të pedagogjikasve e konkretisht. Pedagogjikas emrin e kemi, mësuesit e arshëm të brezit të ri, në front kulturës misionar do jemi, në mes mësuesish e nxënësish ne përsëri. Portrete dhe humor në vargje për profesorët tanë në pedagogjike. Lutfi Hoxha luftetar, i Kosovës e Shqipënisë marë, në dekada shkollën tonë e drejtoi me shumë vizion. Si përgdhelje nga Halladrania, biri dashton, thosh Luiq Franja. Mos i leni punë të mazdore, se harresa është njerëzore, e po zu vend në kokë harresa, të bie vlera e të humbë shpresa. Safet Hoxha, i madh gjuhtar, patriot e atdhëtar, me armë dorë luftoi fashizmin, subamik me komunizmin. Ish Dedshala shkencetar, si në kohë lirë e në gjdo orë mësimi, na të tregonte rrugën e marë si për vete e për njerëzimin. Po zysh drita e gjuhësis, shumë e zonja dhe korekte, si në orë gjuhës e të letërsis, për gjithë shka ish kompetente. E qërem rusi i fizikës, 10.000 volt e ngarkoj sferen, unë e preka pa pik të frikës, shëqër pështova pa thujderën. Zysh Terezina, ish shumë e re, si motra e male si dhe me ne, në gjdo hap gjithë njena printe, kur në vetëmi nuk në linte. Vetë Gjënshani i filozofisë, si pas mësimeve të partisë, na shpjergonte ne marksizmin, preferencë kish liberalizmin. Tek i 4-ti e qenë vit parë, profesoren Verin kujdestar. Pa dallim gjithëve na donte, për çdo sherr shpesh na mbronte. Miçalliu e Mikel Koka ligjëronin ty të pa në sy,
psikolog nga Kamp e Koka, i dëgjoni me unë habi. Profesor Zydis Skoli, me trup madh por si gogoli, në algebrën gjeometri, në apat bëhet në 8-2, nga një hotit po i bjennore, se gjej do të rajen katrore. Përreth globit, Pierin Borici, shumë në hapte horizontin. Fjala e tij zvinte nga hiqi, na mësoj botën edhe kombin. Vjen pas ti profesor Mehmeti, me flok denun si kashnjeti. Abdullah Miloti e Zydi Kalaja nuk përdorin fjalë të mëdhaja, por me thjeshtësi e me vizion kanë lënë gjurmë në kujtesën tonë. Pina Haxhi e kulturës fizike, vajzat tona i kish për zemër, në çdo orë mësimi, shumë praktike, kultivoj vlerat si femër. Ish Gjën Camaj profesor, në fiskultur edhe në zbor, si atlet edhe për trimni e gjithë Shkodra kish zili. Nga Bekteshajt, shoku Rushdi, profesor i gjimnastikës, për shumë brezat e glaznia nga më të mirë të Republikës. Profesor Bashkim Dizdari, si trashëgim nga Ibrahimi i pari, në jep mësim në kulturë fizike për shumë brezan pedagogjike. Zyshqania ekonomis, na e mësoj dhe punë të shtëpis, e me usjell mirë me gratë e huja, për me pështu drunit nga gratë tuaja. Emineja në pedagogji fliste drejt e jo me sponda, që në vit parë na mësojnë teori, për rëndësinë që ka metoda. Mustafaj e nardi i muzikës, të mandolinës të fizarmonikës, ishin qifti melodios me draqinin marangoz. Në rusisht, Zysh Galina, me komësie kulturuse, për ne ish si Gjeraldina, a e në Shkodër që banuse. E në Vertuzi, Gavarit, na trajtoj që në vit parë, thuj prej kohësh e kishim mikë, ndaj rusishtes si apatën varë. Ishtë në Luka shumë idhnak, sherit vogël sa do pak, gjithnjë ishtoj këtë vjork i znak, por ne me kulturë dhe edukat, sot ja kthej me mjerk i znak. Ashim Kruja i vizatimit, ishte mjeshtër në pikturë, shumë e këndshme ora e mësimit, morëm dije dhe kulturë. Isuf Qoba vlerëson të dijen, në befasi që në mësim sabrien, por sot 4 të vlerësova, ma thuj emnin se ta harova, krejt serioze përgjigjet sabria. Harje qujnë e din shoqnia. Jo moj varës, mos ka hutu e vapa, se ti je sabrije kolmaka. Infermiere kishim Lizën, me qetësi e simpatike, asnjëherë se prishte gjizën, ka lanë gjurmë pedagogjike. Prena vogël e prena madhe, bashkë me cafin guzhinjer, edhe ne na futshin në valle me Gja Mahmutin karocier. Në konvikt shtrohej banketi, Ulqinaku tishi e fiqereti, kohën e lirë na e menaxhojshin, çdo ditë në shkollë në rresht na çojshin. Në drejtim Zojush Baria, me lutfiu në harmoni, për ne ishin zgjidhja e mirësia, si me këshilla me drejtësi. Ndonjë tjetër mund të kem harrue, ti fale shokët e të më fale muë, nuk ka shkak as penges, mund të ketë ngel veç për kujtes. Për pedagogjikën e Shkodrës. Shkodra jonë, heroike, 100 vjetë pedagogjike, me kulturë e me vizion, 50 vjetë matura jonë. Ditë e parë e mujtë shtator, të gjithë me hatër, jo me zorë, na bashkojnë në Shkodër Loce për shkollim me shok e shoqe. Kuksi, puka e tropoja, si bylbyla janë nga goja, hasi mati e migdita, dje me vasha si petrita. Shkodra, lezha e malsia, dje me varza si Selvia, disa tjerë nuk i harrova, vinë nga jugu e nga Kosova. Terezina me draqinin, mësuesi tanë kujdestar, sot dëshmojnë buna me drinin, se 2 palet jemi krenar. Në muajin qershor, viti 70, maturant ishin 50, A dhe B në pedagogjike, me frymëzime heroike. Kaluan vite degada, si fidanat në pedagogjike, rritën breza e mbollën fara, madhështore dhe fisnike.
Sot, të gjithë jemi në pension. Jetë gjatë po ju urojmë. Kemi lënë gjurmë për kombin ton, ndër shumë breza do t'jetojmë.